Mbrëma zonja dhe zotrimi se erdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në Channel One. Do të keni mundësi të njihni me trejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, si dhe vetëm pas pak sa i do lapi administratori shtetërori Qes Shpëndarje të ditë ftuar në intervistën e mbrëmjes përballë gazetares Klera Dervishi. Do ta nisim këtë edicion lajmesh në fakt me një ngjarje të rëndë të minutave të fundit. Tirana tronditet sërish nga një tjetër krim brenda familjes. Ngjarja e rëndë është regjistruar vetëm pak minuta më parë në kryeqytet në zonën e Kodrës së Priftit, ku shtetasi Ilirian Cani, 42 vjeç, ka qelluar me Kalashnikov bashkëshorten e tij, 37 vjeç, e cila ka gjetur vdekjen e menjëhershme. Pasi ka qelluar bashkëshorten, Ilirian Cani ka qelluar mbi veten dhe është plagosur rënd. Çifti mësohet se kishte grindje të shpeshta, madje bashkëshortja e kishte denoncuar disa herë në polici. Në vend ngjarje kanë mbërritur forcat e policisë së Tiranës, të cilët po bëjnë edhe kqyrjen e vendit të krimit, si dhe po marrin dëshmit nga fqinjet e çiftit për të hedhur dritë mbi ngjarjen e rënd. Ende nuk dihen motivet e ngjarjes. Kjo është viktima e dytë e krimit brenda familjes. Edhe njëherë krimi i vazhdon të trondisë familjen shqiptare. Një grua 27 vjeç është masakruar me thik nga bashkëshorti i saj në shtëpi. Njëherë në pranga ka rënë bashkëshorti si akuzuar i kryesor për krimin makabër. Krimi brenda familjes vijon të godasërisht. Pas ngjarjes së të shtunës, një tjetër grua është ekzekutuar nga bashkëshorti i saj me mjete të forta. Viktima është 27 vjeçaria Valbona Leshi, e cila është gjetur e vrarë në banesën e saj në fush Mamuras, pas disa goditjeve me thikë që ka marrë nga bashkëshorti i saj, 44 vjeçar Marian Leshi, të cilat kanë qenë fatale për 27 vjeçaren. Me njërë në ngjarje kanë shkuar forcat e policisë, të cilat kanë arrestuar 44 vjeçarin dhe mëtej kanë nisur hetimet paraprake për zbardhjen e plotë të shkaqeve të ngjarjes. Sipas burimeve nga vendi i ngjarjes, çifti Leshi kishte 3 fëmijë, ndërsa mësohet se krimi është kryer brenda banesës. Dyshohet se edhe kjo vrasje ka ndodhur për shkaqe xhelozie. Mëngjesin e së shtunës, një tjetër grua u ekzekutua nga bashkëshorti i saj në një lagje në kryeqytet. Shkëputemi nga lajmet e kronikës për të vijuar me të tjera informacione. Presidenti i Republikës Bujarni Shani ka kërkuar sot respektimin e pavarësisë së institucioneve kushtetuese nga majoranca e re qeverisëse. Pas një takimi me drejtuesit e këtyre institucioneve në presidencë, kreu i shtetit ka kërkuar respektimin e ligjit dhe mos ndërhyrje në detyrat e tyre të përcaktuara në kushtetut. Nishani ka kërkuar edhe ndaljen e çdo lloj revanshi të mundshëm me ardhjen në pushtet të qeverisë së re. Deklarata vjen pas akuzave të Partisë Socialiste ndaj kreut të shtetit për të mos u bërë noteri pushtetit në largim. Pas akuzave të kreut të Partisë Socialiste Edi Rama mbi krerët e disa prej institucioneve kushtetuese, ka reaguar edhe presidenti i Republikës Bujar Nishani në një mbledhje me drejtuesit e institucioneve të pavarura. Nishani kërkoi që askush të mos bjerë prej presioneve për shkak të ndryshimit të pushtetit dhe ardhje së një majorance të re. Askush nuk duhet të ndihet i sulmuar, i brisht apo lehtësisht i goditshëm. Një periudhë e tillë tranzitimi është perceptuar jo shpesh në historinë e shtetit dhe demokracisë shqiptare, si një kohë e mirë dhe e dobishme për të përdorur nga elementet e krimit të çdo lloji, por veçanërisht atij ekonomik e korruptiv. Ndaj, janë për të përshëndetur institucionet të tillë si kontroli i lartë i shtetit. I njëjti ritëm duhet ruajtur dhe në institucionet e tjera kontrolluese. Nishani kërkoi që me gjithë ndërrimin e pushteteve, institucionet të vazhdojnë punën me gjithë objektivat që mund të ketë koalicioni i ri qeveritar. Reformat strukturore që janë nisur e që janë në vazhdim e sipër, ato që janë të miratuara dhe të bashkërenditura dhe me komunitetin ndërkombëtar, ato që kanë filluar tashmë të japin frutet në transparencën e sistemit dhe sidomos në rritjen e konkurrencës dhe vlerësimit të pjesëtarëve të sistemit tonë të drejtësisë, nuk kanë asnjë arsye të ndërpriten e të mbeten në pritje. Ato janë të destinuara të arrijnë objektivat e veta. Kjo jo vetëm që do t'i sillte mundësi më të mëdha qeverisë dhe majorancës së re, por do të krijonte një klimë më të përshtatshme bashkërendimi të objektivave tona të përbashkëta. Pak kohë më parë, presidenti i Republikës është vendosur në qendër të akuzave të Partisë Socialiste pas vendimit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë për promovimin e gjyqtarëve dhe disa emërimeve të krerëve të gjyqësorit. Krahasaj, kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama kërkoi nga Nishani të mos bëhet noteri i vendimeve të qeverisë në largim. Në qendër të kritikave të opozitës janë vendosur edhe prokurori i përgjithshëm, si dhe guvernatori Fullani. Të pranishëm në këtë takim ishin guvernatori i Bankës së Shqipërisë,
Kryetari i Gjykatës së Lartë, nën kryetari i Këshillit të Lartë të Drejtësisë, prokurori i përgjithshëm, kreu i Kontrollit të Lartë të Shtetit dhe Inspektoriati i Lartë i Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive. Për herë të parë pas fitores së zgjedhjeve të 23 qershorit, por edhe 6 vite pasi nuk ka shkelur në atë derë, kreu i LSI-s Ilmeta ka qenë sot në një mëngjes pune në zyrën e Ramës. Burimet nga dy selit bëjnë me dije se takimi larkësyve të medias ka zgjatur për rreth 60 minuta dhe se askush nuk jep detaje për këtë takim. Thuhet se Rama dhe Meta kanë qëndruar tek për tek në zyrën e Ramës, ku temë kryesore ka qenë diskutimi për formulën qeverisëse dhe pjesën e përgjegjësisë që këto dy forca politike do të kenë. Ky është takimi i parë që kur Ilir Meta hyri në selin e Partisë Socialiste për të firmosur një marrëveshje bashkëpunimi parazgjedhor bashkë me aleatët e tjerë të majt për të ndarë pasaj pas mosmarrëveshjeve të lindura nga zgjedhjet lokale. Dy liderët firmosën marrëveshjen e bashkëpunimit për këtë zgjedhje në 23 prill në qytetin e Shkodrës, pasi Ilir Meta kishte deklaruar më 2 prill se forca që ai përfaqësonte po dilte nga koalicioni qeverisës. Nuk dihet pse Meta ka zgjedhur të shkojë në selin e Partisë Socialiste larg vëmendjes së medias dhe kur asnjë nga palët nuk jep informacion për këtë takim. Partia Socialiste ka vijuar sot me akuzat ndaj Ministrit të Mbrojtjes Arben Imami për shpërdorim detyre dhe nxjerrje në ankam të pronave të ushtarëve. Sipas deputetes socialiste Roz Ermonela Felaj, ministri në detyrë po vazhdon të abuzojë me asetet e pronave publike në interes të një grupi njerëzish të lidhur ngushtë me shtetin. Arben Imami duke t'i vendosur ta çojë deri në fund zullumin e tij në kryet të Ministrisë së Mbrojtjes, duke nxjerrë në ankand një numër pronash të ushtrisë shqiptare. Në ankandin e datave 16 dhe 17 korrik, ky ministër ka nxjerrë në shitje me një çmim ndjeshëm në nglerën e tregut disa prona në zonat më të lakmueshme turistike të vendit, një ministër qeveria e të cilit u ndëshkua me votën e 1 milion shqiptarëve pikërisht për vjedhjet, abuzimet, shpërdorimet e pasurisë publike në emër të interesave personal dhe klientelist, vazhdon ende sot të abuzojë me pronën publike si kur të mos ke ndodhur asgjë. Partia Socialiste i ka denoncuar në vijimësi abuzimet dhe shpërdorimin e aseteve dhe pronave publike nga ana e qeverisë nike në emër të pasurimit të një grushti njerëzish të lidhur drejt për drejt me pushtetin. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka rrëzuar sot ankimimin e Lëvizjes Socialiste për Integrimin, cila synonte një mandat në qarkun e Kuksit. Me 4 vota pro, KQZ-ja vendosi se nuk ka prova të mjaftueshme për hapjen e kutive për të vërtetuar pretendimet e LSI-s. Qarku i Kuksit ka 4 mandate, 3 janë fituar nga Partia Demokratike dhe 1 nga Partia Socialiste. Mes debatesh dhe replikash nga ana e përfaqësuesve ligjor të partive politike, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve rrëzoi sot me 4 vota pro ankimimin e bërë nga Lëvizja Socialiste për Integrim për qarkun e Kuksit, ku Lëvizja Socialiste për Integrim pretendon se në zgjedhjet e 23 qershorit ka marrë një mandat. Sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, provat që u paraqiten nga subjekti politik janë të babaza dhe nuk mund të shkohet në një vendim për hapjen e kutive, çka e lë rezultatin të pandryshuar 3 mandate për të djathtën dhe 1 për Partinë Socialiste. Të gjitha tabelat janë të firmosur nga 4 antarë të grupit numërimeve të votave. Nuk ka asnjë vërejtje, asnjë kundërshtim të antarëve të grupeve të numërimit. Nuk ka asnjë provë që na çon ne të dyshojmë ose të kontestojmë votat ose të kontestojmë vendimin e këtyre antarëve të grupit numërimit të votave. Edhe pse përfaqësuesit e Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe Partisë Socialiste i kërkuan Komisionit Qendror të Zgjedhjeve praninë të paktën 5 antarëve për të shqyrtuar ankimimet, 4 antarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve kanë vijuar mbledhjen duke hedhur atë në votim. Kjo është një mbledhje e cila në mënyrë të rregulluar nga Kodi Zgjedhor duhet të konkludoj me marrjen vendim me shumicë të cilësuar. Pra është nga ato lloj mbledhjesh të cilat duhet detyrimisht në tavolinën e punës të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të jenë jo më pak se 5 antarë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nuk verifikon këtë kuorum, pra atëherë ai nuk mund të procedojë në vendimmarrje. Kështu thot neni 22.5. Kur të vim në fund të procesit ne,
në thonjza, dhe nëse ne konstatojmë që kërkesa është e drejtë dhe duhet pranuar, në fund ne themi jo, nuk e pranojmë dot se s'kemi pesë anëtarë. Po kështu katër anëtarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve kanë rrëzuar për mungesë provash kërkesën e Partisë Popullore Kristian-Demokrate me motivacionin për mungesë provash. Kjo forcë politike pretendon se janë vjedhur votat duke i kaluar të djathtës. Qarku i Kuksit ka 4 mandate ku edhe në zgjedhjet e vitit 2009 ka pasur po këtë ndarje, 3 mandate për të djathtën dhe një për Partinë Socialiste. Do qëndrojmë sërish në zhvillimet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pak orë pasi ky komision rrëzoi kërkesën e Partisë Socialiste për rinumërim të 15 kutive të votimit në qarkun e Kuksit. Një tjetër qark është ankimuar në KQZ nga Partia Socialiste. Bëhet fjalë për qarkun e Lezhës, ku sipas ekspertëve të Partisë Socialiste, KQZ duke mos marrë përbas tabelat e KZZ-ve, por duke ju referuar tabelave elektronike të databazës së saj elektronike, i hoqi Partisë Socialiste një mandat në këtë qark. Nga ky vendim Partisë Socialiste i hoqi mandati Arben Dokës, që i kaloi kandidatit të Partisë Demokratike Vasil Bicaj. Për 10 qendra numërimi do të kërkohet pa vlefshmëri e tyre, por duke mos përjashtuar edhe rivotimin. Asnjë fëmijë shqiptar që ka probleme të punimin e pasaportës nuk do të lejohet të kalojë më në shtetin helen. Marrëveshja midis Greqisë dhe Shqipërisë ka përfunduar sot, ku sipas informacioneve të para mësohet se është kthyer një fëmijë. Ndërkohë, drejtues të policisë kufitare kanë hyrë në bisedime me palën greke për të arritur zhbllokimin e këtij ngërçi. Në takimin me përfaqësues të palës greke është edhe deputeti i Partisë Socialiste Rion Velia, i cili mbulon çështjen e migracionit. Më herët ai ka premtuar zgjidhjen e këtij problemi pas zgjedhjeve të 23 qershorit. Më herët palat greke kishte pranuar lejimin e përkohshëm të fëmijëve të migrantëve me probleme të toponimeve në pasaportat biometrike deri në zgjidhjen e situatës në një marrëveshje mes dy vendeve. Luzim Basha është person gjuën ndaj Edi Ramës dhe mazhorancës së re dhe kërkon aksion të fort opozitar ndaj premtimeve që e majta. Sipas tij ka filluar t'i paraqesë si mashtrime pa marrë ende pushtetin. Basha paraqiti platformën politike për garën e kreut për Partinë Demokratike në disa njësi të bashkisë në Tiranë. Gjatë prezantimit të platformës së tij në fushatën për kreun e Partisë Demokratike, Lulzim Basha ka ftuar të gjithë të mashtruarit e parë të mazhorancës së re në ndritimin e Partisë Socialiste që të fillojnë aksionin opozitar ndaj mbajtjes së premtimeve të dhëna dhe dëmin që kërkojnë t'i shkaktojnë shtetit, duke paraqitur shqiptarve alternativën e së nesërmes që sipas tij përfaqëson Partia Demokratike. Duhet jemi të gatshëm të nisim që sot aksionin ton opozitar me të gjithë alatët tan shoqëror, me të persekutuarit, me pronarët, me rinin, me botën akademike, me shoqërinë civile, me partnerët tanë ndërkombëtarë, dhe të fillojmë të paktojmë ditë për ditë zullum qarve 23 qershorit, se kanë përballë një forcë të gatshme por të përballur çdo çast me zullumin e tyre, por po kështu për të afruar alternativën e të nesërmes. Basha tha se mazhuranca e 23 qershorit është e vetmja në botën demokratike e ndërtuar mbi mashtrimin dhe shitblerjen e votës. S'ka asnjë shtet, asnjë shoqëri në historinë e Evropës që të ndërtuar i dy vlera, mashtrime piramidale dhe shqiptere votës. Ju kemi lënë një vend me rrugë të reja. Ju kemi lënë një vend me rini mirësimuar. Ju kemi lënë një vend me administratë profesionale. Në vend që të mendoj, se si të ecim më përpara raport me dëshirat e problemet e qytetarëve, mendoj mënyrën më absurde, se si të shkëj arritjet tonë. Kandidati për kryetar të Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka prezentuar platformën e tij në njësinë bashkiake numër 5, 6 dhe 7 në kryeqytet. Zoti Basha ka theksuar se në platformën e tij çdo antar i Partisë Demokratike do të vendosë përmes votës për drejtuesit e partisë dhe kandidatët për zgjedhjet vendore dhe të përgjithshme. Kandidati për kreun e Partisë Demokratike Sokol Oldashi është ndalur në Librazh, Drogozhin dhe Kavaj, ku ka vjuar takimet me antarësinë. Oldashi ka premtuar se nuk do të presë rëzimin e Ramës nga pushteti, por do të ngrejë një strukturë të organizuar opozitare për largimin e qeverisë së koalicionit PSLS-i. Ngritja një strukture të balancuar dhe me përgjegjësi brenda Partisë Demokratike është sfida sipas kandidatit për kreun e Partisë Demokratike Sokol Oldashi. Gjatë takimeve në Librazh, Rrogozhin dhe Kavaj, Oldashi deklaroi se nuk mund të pritet rënja e Ramës nga pushteti, por duhet punuar për largimin e tij, por sipas tij duhet të ngrihet një strukturë e re të vërë në zbatim
stimul de përgjësi dhe njohje të kontributeve. Këto ndërhyrje e bëjnë Partinë Demokratike dinamike, e bëjnë dominante në teren, e bëjnë absolutisht një makineri që nuk ka gjë të ndalë. Dhe në qovë se mekanizmi funksionon, dhe në qovë se ne ndërtojmë një betejt të jashtëzakonshme opozitarin parlament. Që në ditën e partë hapjes parlamentit, unë jam i bindur që ne rikthehemi fitues në përballjen e parë elektorale që kemi kundërshtarin ton, që është viti 2015 zgjedhjet lokale. Në fjalën e tij nuk munguan as sulme ndaj Lëvizjes Socialiste për Integrim, sipas tij sot në politik është bërë qartë edhe një herë se ka vetëm dy pole. Oldashi shprehu bindjen e tij për fitoren në përballjen e parë elektorale në zgjedhjet lokale të vitit 2015. Shkëputemi nga zhvillimet politike për të shkuar në qytetin e Firit, aty ku punonjësit e armës për disa ditësh po përballen me forca tatimore duke i penguar të bllokojnë punën për shkak të mos shlyerjes së detyrimeve tatimore. Sot ishin mbi 100 punonjës që kërkuan të mos ndërpritet puna, madje kërcënuan se do të përshkallëzojnë protestat nëse tentohet të ndërpresin prodhimin në rafineri. Rreth 1000 punonjës të armës në Fier kanë vijuar për të tretën ditë protestat. Punonjësit këtë herë kanë qenë më të organizuar në protestën e tyre e cila ka nisur në ambientet e brendshme të rafinerisë së Fierit dhe më pas janë bashkuar me punëtorët e uzinës Ballsh drejt rrugës kryesore të kësaj qendre industriale. Kërkesa e protestuesve ka qenë thirrja për largim të tatimorëve. Ndërkohë përmes parullave protestuesit kërkonin të drejtën për të punuar dhe nëse do sënohet kjo drejtë sipas tyre do të përshkallëzojnë protestën. Tre ditë që kemi në protestë, nuk kemi marrë ndonjë përgjigje. Ne do rrim këtu derisa të na plotësohen të drejtat tona një dhe që të jetë në punë rafineria. Ne kemi 6 muaj pa marrë rrogat dhe kërkojnë të drejta tona që të na vinë nafta, të punoj uzina. Karamboni i madh me kompaninë, për afatin e pagesave dhe për punën që kemi bërë. Tashi ne duhemi zgjidhje përfundimtare. Shteti duhet të marrë masa, ta rregulloj këtë punë. Ne jemi në mbështetje të kompanisë. Punonjësit e armës janë ngritur në protest prej 3 ditësh pasi specialistët e hetimit tatimor kanë penguar vijimin e punës së armës për arsye që kjo e fundit nuk ka shlyer detyrimet. Policia e shtetit dhe përmbaruesit privat kanë dështuar në tentativën e radhës për lirimin e banesave nga disa rom në rrugën Mine Peza në kryeqytet. Familjarët kanë kërcënuar se do t'i vënë zjarrin fëmijëve nëse dikush tenton t'i nxjerrë në rrugë. Dështon edhe sot tentativa e përmbaruesve dhe policisë së shtetit për të nxjerrë familjen rome nga banesa. Pas marrjes së njoftimit për të liruar shtëpinë, ato kanë kërcënuar se do t'i vënë zjarrin 25 fëmijëve dhe shtëpisë ku banojnë. Do të ku ma marrin. Ne jemi të rinë vita marrë. Do të vaj. Largoni. Ska nuk dali. Do të ku apo ja i vjen fëmit me bombën. E do të ti me bombën. Do. Pastaj ti do të ta fuk, po edhe shtëpinë do e marr. 40 pjesëtar të familjes Sulejmani rrezikojnë të mbeten në qiell të hapur, pasi kjo familje nuk përfiton nga projekti bashkisë për banesa sociale, pasi janë të papunë. Ata akuzojnë edhe avokatin e popullit se nuk i mbron të drejtat e tyre. Romët nuk din ku të shkojnë. Për një arsye se shteti sot nuk i përka. Bashkia sot nuk i përka. Asnjë rom nuk gjen vetveten aty se janë 18 kritere që asnjë rom nuk i realizon dot. Prandaj romët nuk përfitojnë nga ky ligj. To janë gjithë pa punë, gjithë na për kazana. U bo 30 vjetë që po i ushqeju në këto kalamajtu, anësë. Të shti nga shteti duam që shteti të vej dorë për to njerëzit që janë gjithë pa punë. Nuk kanë ku të shkojnë të vjedhin, të shkojnë të thynë, pa shpi, në bashki kemi shkuar, ke avokati popullit kemi shkuar, nes kemi lonë gjo pa i borë, ti gjitha dokumentacionet ti kena bo, ti gjithë strejim, pronari le ta marrë pronë vet. Miratimi i ligjit për lirimin e banesave ish pronarëve nuk merr parasysh nëse persona që do të dalin nga këto shtëpi kanë mundësi të përfitojnë kredi ose jo. Aktualisht, numri të pastreve që përfshin ky ligj është 3700. Temperaturat e larta duket se kanë sjellë një fluks pacientësh në qendrën spitalore për shkak të elmimit nga ushqimet. Infektologët kërkojnë që të shmangen ushqimet jo të freskëta dhe veçanërisht ato që përmbajnë vezë dhe qumësht. Ditët e nxehta të korrikut kanë bërë që vizitat e pacientëve në dyert e infektivit në QSUT të arrin rreth 80 në ditë.
Helmimi nga ushqimi është diagnoza më e shpesh që haset pas vizitave të mjekve, por edhe infeksionet e ndryshme kanë qenë prezente. Si pas infektologve, në këtë sezon të nëzeti duhet të evitojnë ushqimet jo të fresta, sidomos ato që përmbajnë vez dhe qumësht. Të smurët paraqiten në urgjencë me të vjella, diare, shenjat të dehidrimit të cilat mund të jenë nga më të lehtat, deri nga më të rëndat nëse humbjet janë të mëdha. Rreth 7-10 raste paraqiten gjatë 24 orëshit në urgjencën tonë, ku pjesën më të madhe, rreth 80-85% e zën këto toksinfeksione alimentare. Ushqimet që deklarohen të konsumuara nga pacientët mund të jenë të ndryshme, që nga ato ushqimet jo të ruajtura mirë në kushte frigoriferike, janë ushqimet të cilat mund të kenë përmbajtje veze, qumshti, mishi. Mjekët apelojnë veçanërisht moshat e treta dhe fëmijët të evitojnë shëtitjet në pikun e vapës, si dhe të konsumojnë zarzavate të fresta dhe shumë ujë. Një nga negociatorët për normalizimin e marrëdhënieve mes Serbisë dhe Kosovës, kryeministri Ivica Dačić, ka kërkuar përfshirjen e serbëve në zgjedhjet parlamentare të Kosovës përmes një liste të përbashkët. Pritet që nga kjo betejë politike të shpallet se kush do të jetë edhe kreu i komunave serbe të Kosovës. Kryeministri i Serbisë Ivica Dačić ka kërkuar nga serbët e veriut që të dalin në zgjedhjet lokale në Kosovë të bashkuar dhe me një qëllim të përbashkët. Dačić theksoi se serbët duhet të marrin pjesë me një listë të përbashkët në zgjedhje dhe jo të paraqiten me shumë parti në zgjedhjet e ardhshme lokale në Kosovë më 3 nëntor. Sipas tij, këto zgjedhje janë të rëndësishme pasi përveç të tjerash do të vendosin se kush do ta udhëheqë dhe bashkësinë e komunave serbe në Kosovë. Duke folur gjatë një interviste për televizionin B92, Dačić gjithashtu ka mbrojtur politikën e qeverisë serbe ndaj Kosovës. Serbia nuk do ta mbrojë me tanke Kosovën, është shprehur kreu i qeverisë serbe, duke shtuar se do të kishte dashur ta mbronte që kur është shpallur pavarësia. Ai theksoi se tani Serbia është në një pozicion ku ose do të humbasësh të ardhmen e saj dhe të qëndrosh me bajoneta, ose do ta zgjidhësh këtë çështje në mënyrën më të padhimshme. Ndërkohë në takimin e ardhshëm mes dy kryeministrave, atij të Kosovës Hashim Thaçi dhe atij të Serbisë Ivica Dačić, tema kryesore do të jetë mbajtja e zgjedhjeve lokale në Kosovë. Rikthehen protestat në Greqi, protestat vinë në Prag, të votimit nga parlamenti të masave të reja të propozuar nga qeveria e Antonio Samaras. Duke filluar nga dita e sotme, në Greqi ka nisur një javë intensive me protesta dhe greva në prag të votimit nga parlamenti të masave të reja të propozuara nga qeveria Antonis Samaras. Nga e hëna deri të mërkurën do të qëndrojnë mbyllur bashkitë e vendit, pas vendimit të unionit të bashkive dhe komunave në shenjë proteste, për heqjen e rojave shkollore dhe shkrirje së policisë bashkjake. Në grev kanë vendosur të jenë dhe punojnë si komunal të cilët nuk do të mbledhin beturinat, ndërkohë që disa krye bashkjak kanë dhe ndërheqje në shenjë kundërshtimi për shkurtimet e vendeve të punës në administratën lokale. Nërsa të martën grev 24 orë që kanë shpallur mjekët dhe infermierët e spitaleve publike që do të përfundoj me tubimin e protestës në qendër të Athinës. Greves së në punësve civil do t'i bashkohen dhe sindikatat e në punësve të sektorit privat dhe ati shtetror, që në një deklaratë të përbashkët theksojnë se ndërhyrjet e reja të qeverisë në të drejtat e punëtorve, pushimet nga puna kur papunësia por merë për masa tragjike, taksat e reja, mbylljet e bizneseve dhe shumë vendime qeveritare kanë shkelur kufit e demokracisë dhe nuk mund të mbeten pa përgjigje. Probleme do të kenë qytetarët edhe për lëvizjen me trenat e ndërmarrjes së hekurudhave që gjithashtu marrin pjesë në grevën 24 orëshe të martën. Gjithçka e paraprin ditës së mërkurë kur parlamenti do të votojë nen për nen projektligjin e Ministrisë së Ekonomisë dhe reformimit të administratës publike si pjesë e reformave që i kërkohen qeverisë greke nga huadhënësit në këmbim të ndihmës ekonomike. Bashkia e Leshës ka deklaruar praninë e fondeve për restaurimin e memorialit të Skënderbeut. Interesimi të qenulluan për mungesën e investimeve në këtë objekt, ata janë përgjigjur me premtimin për investime së shpejti. Ndërkohë, shtritur numri i vizitorëve të varrit të heroit ton kombëtar. Pas problematikës ngritur nga televizioni Channel One për munges investimesh në memorialin e heroi ton kombëtar Gjergj Kestriut Skënderbeut, Bashkia e Lezhës ka premtuar ndërhyrje në vijim. Si pas drejtorit të turizmit pranë Bashkisë e Lezhës, Bardh dhe Gjonaj, Bashkia ka një fond të veçantë të përcaktuar për mirëmbajtjen e memorialit, por gjithçka bëhet si pas një radhe të përcaktuar. Në buxhetin e bashkisë është përcaktuar sakt se sa para shkojnë për mirëmbajtjen e memorialit. Ne gjithçka që bëjmë, e bëjmë si pas një rallet të
caktuar dhe në mundësi që ka bashkia jep prioritetet e nevojshme, por edhe ajo do të jetë një çështje që do marrë zgjidhje. Megjithse memoriali i Skënderbeut pasqyron një nga momentet më të rëndësishme të historisë, mungesa e vëmendjes nga pushteti vendor dhe qendror ka thelluar edhe më tej dëmtimet në të. Shikues të Channel One, keni ndjekur gjithçka kishim përgatitur për ju në këtë edicion qendror të lajmeve. Ndërkohë ju kujtoj dhe faqen tonë zyrtare të internetit channelvizuan.al ku mund të na ndiqni për trejat më të fundit. Këtu ndajmë bashkë, natën e mirë. Natën e mirë.